Një hoxh thotë ka thënë që nuk është mirë me qëndru vetë në shtëpi. Çka do më thonë kjo? Zoti ju shpërbleft. Amen. Zoti ju shpërbleft edhe ty. Ka hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që Rasulullahi ka ndalu besimtari apo njerëzit me ecë në udhëtime vetëm, sidomos natën. Në udhëtime të larta, përpara me deve, me kuaj ose në kam, tash edhe me makina. Gjithashtu ka ndalu edhe fjetjen në shtëpi vetëm. Por dietarët kur kanë komentuar këtë hadith, kanë thënë se nuk është qëllim ndalimi, domethënë haram, por qëllimi është e papëlqyer diçka e tillë. Për shkak se mund të ndodhë diçka gjatë atij udhëtimi apo gjatë asaj nate, edhe kështu që mos tjetë askush afër besimtarit. Mirë po, dietarët prap e kanë ndarë këtë vetëmi në disa kategori. Ai i cili është tip frikacak, ai i cili është tip i vendosur edhe i lidhur me Allahun xhalla shanu, i cili ka Zotin kudo me vete. Pra ka një bindje, një jeqin të fort brenda vetes vetë që s'ka nevojë për askan tjetër. Na themi, nëse është që nuk tutet, nuk ka dyshime, nuk tutet prej vezveseve të veta, as në udhëtim as në shtëpi, nuk ka problem nëse rrin vetëm. Kjo është më saktë. Por nëse është person që hyn nëpër harame, nëpër telefone, nëpër interneta, ose friksohet që po mdel kjo, po mdel ajo e gjini, ky ai janë i nisan, në këto raste themi, mos rrin vet as mos të udhtoj vet.